I nderuar kryetari i komunës së Gjilanit, zotri Lutfi Aziri. I nderuar presidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj zotri Hashim Thaçi. I nderuar presidenti i Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia juaj zotri Ilir Meta, qytetar nderi i Gjilanit. E nderuara familje Kolosit të Karadakut Idriz Seferi, të nderuara familje të dëshmorve, veteranve, invalidve të luftës, të nderuar përfaqësues më të lartë shqiptar nga Maqedonia, Mali i Zi dhe Kosova Lindore, të nderuar të pranishëm. Jemi mbledhur sot në këtë manifestim qendror mbarkombëtar të shënimit të 105 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, i cili organizohet në përkujdesjen e kryetarit të komunës së Gjilanit, zotri Lutfi Aziri. Pa humbur kohë, ftoj kryetarin e Gjilanit, zotri Lutfi Aziri, presidentin e Republikës së Kosovës, shkëlqësinë e tij zotri Hashim Thaçi, presidentin e Republikës së Shqipërisë, shkëlqësinë e tij zotri Ilir Meta dhe përfaqësuesin e familjes së Idriz Seferit që ta bëjnë zbulimin e shtatorës gjigante të Kolosit të Karadakut. Të nderuar qytetarë të Gjilanit, tani do të vendosen edhe kurorat të luleve nga zotri president Hashim Thaçi dhe zotri Ilir Meta. Thank you.
Faleminderit. Nga ky moment, pas agim Ramadani dhe dëshmorve të tjerë, Ilirisë së shqiptarve I bën rojë edhe nderi kombit Idriz Seferi. Për të mos e zgjatur më shumë, e ftoj iniciatorin e vendosjes së shtatorës, kryetarin e Gjilanit, zotri Lutfi Hazirin. I pyta fëmijët e korit, që janë kori më I mirë, jo vetëm Gjilan, a jeni mërdhi, dham po. Po me nëja kanë ftoft, president. Mirë se një ardhë, dashur Gjilanas, dashur Anamora Vali, Kosovar, Shqiptar, nga do që jeni sot Preshev, Bujanovc, Medveç, Kumanov, Shkup, apo Pej, Prishtin, Prizren e Shqipni. Jam I nderuar që sot falendrojnë emën tuaj dy president, Prezidentin e Republikës Kosovës, Zotin Hashim Thaçi, dhe Prezidentin e Republikës Shqiptare, Zotin Ilir Meta. Faleminderit për ardhjen tuaj në Gjilan, faleminderit për kënder të madhë që I bani sot Gjilanit që zbashku me Prezidentin e dytë Republikës, I pari I pavarësis, fatmirë se I dijun dhe gjithë të familjet mëdha sot të nderoni shtatorën e Kreshnikut, Karadakut, disa I kanë thonë Kreshnik, disa I kanë thonë Kalors, si pas Ibrahim Kadriut, disa tjeri kanë thonë Kryengrit si maj madhe shqiptarve, sepse detyra ti e vetme dhe ma madhe edhe ende e paralizume dhe rinë fund, ka me që ta shliran kryeqytetin e shqiptarve të Kosovës. Detyrë që realizoj me sukses, por që historia e ndryshoj. Ne sot I bëjmë nderi për kulmi kryengritëve të Karadakut e të Golakut, Gjilanit e të Anamoravës për krejt atë kontribut madhë në qlirimin e Gjilanit, qlirimin e kësaj pjesët Kosovës, qlirimin e Shkupit, dy herë mbi gjitha, dhe gjithë atë kryengritje që shqiptarët ti realizojnë drejtat e tyre. Mbledhjen falemndroj pjesëmarrën e familjes Buletini, familjes Hasan Prishtina, familjes Esat Berishës, familjes Halim Orana, familjes Reshat Ymirit, Tagim Rashitit, Gjavit Ahmetit, dhe gjithë tyre Muharrem Ibrahimit, burrave, grave, Gjilanit që kontributi tyre ka qenë një malë në etapa ndryshme historike. Në Gjilan bashkjetojnë herojt, nacionalistët, nacionaldemokratët me nacionalqlirimtarët. Ky vend u liru për kolosin e Karadakut, nderin e kombit dhe herojnë e Kosovës nga sot, Idriz Seferi, për të bashkan gjitu gjitha tyre emrave që për drejtat shqiptarve, pa më varsin që dhe në periudhë kohore kanë jetu, ata kanë kontribu për atë dhejon. Edhe zënë e lajdini, Abdullah Presheva, që kur që edhe dëshmort dhe luftarët e ushtrisë lëndarët Kosovës, gjithë ata që eranë për këto dit edhe për këto dit bardha Kosovës, ne I respektojmë, I nderojmë dhe përkulmi para veprës tyre. Të dashur bashkëtetarë, për mësë mja bo dhe maftof të rëfmive ton edhe juve, po këtë cërëmënit madhe, më ljoni që me knacin matë madhe, me nderin matë madhe, një ditë veçant, ta shëtutje 27 nëndori është dita e Idriz Seferit. Ne do ta shënojmë si ditë veçant. Do ta shënojmë si rikëthim I ti nga Karadaku. Urime 105 vjetori pavarësisë shqiptarve. Urime 105 vjetori rikëthimit I Idriz Seferit dhe rikëthimi I Esat Berishës e Halim Oranës në Gjilan, rikëthimi Muharrem Ibrahimit e Reshat Ymirit në Gjilan, të e në emra që sot janë vendos në historikon dhe kalendarin tonë për të nderu, për të respektu në përjetësi. Faleminderit shumë, Zoti ju shpërbleft, urime 105 vjetori, urime dita flamurit, urime ditlindja komandantit legendarë, Adem Jashari, urime
49 vjetori I kryengritjes flamurit në Kosovë, 1968 a shënon një thest madhe që nën një emën, po ashtu nga Ana Morava, me Tush Krasniqi njerëzit u kryengritën për flamur, për drejta dhe për atdhe. Falenderit shumë dhe ju lutem festoni sot bashkë me Idriz Seferin. Falenderit shumë. Falemderit, kryetar. E falemderojmë korin e shkollës së muzikës të Gjilanit me dirigenten Florentina Rushitin Bajramin dhe drejtorin e shkollës së muzikës së Trikushtrim Jakupin. Tani, për një fjalë për shëndetse, më lejoni të ftoj parajush presidentin e Republikës së Kosovës, shkëlqesin e ti, zotri Hashim Thaqi. Të nderuari
Kryetari Gjilani, zotri Lutfi Aziri, i nderuari Presidenti Republikës së Shqipërisë zoti Ilir Meta, i nderuar President Sidiu, të nderuar të gjithë përfaqësues të spektrit politik të shoqatave të luftës, luftëtar e veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të dashur qytetarë të Gjilanit, zonja dhe zotri. Ndihem jashtëzakonisht i nderuar që sot përsëri gjendemi në qytetin e Kadrizekës, Recep Males, Nui Berishës, Abdullah Tahirit, Zia Shemsiut, Agim Ramadanit e shumë heronjive të kombit që ky qytet dhe kjo krahin i dha Kosovës, i dha Shqiptaris. Sot në qytetin tuaj po ngrihet shtatorja e një prisje të madh të luftrave për mbrojtjen e tokave shqiptare në një arë kohor 40 vjeçar. Shtatorja e komandantit dhe strategu të shquar Idriz Seferi po inaugurohet në përvjetojnë 90 vjetorit të vdekjes e ti në vigjiljet e 105 vjetorit e pavarësisë e Shqipëris dhe në prag të 10 vjetorit e pavarësisë e Kosovës. Idriz Seferi i përket plejadës e prizve të mëjtë e kombit tonë që kaluan në ngjarje të mëdha historike. Cilësit më të mira të luftëtarit, strategut dhe tribunit popullor i sprovojnë në mbrojtjen me armën e dorë të trojeve shqiptare në bazë të platformës politike dhe ushtarake të lidhe shqiptare të Prizrenit. Idriz Seferi ushqua për guxim, trimëri dhe gatishmëri për sakrificë, ashtu si burrat e mëdhenj të kësaj kohe si Sulejman Vokshi, Mit Sokoli, Abdul Shkupi, Ali Berneza, të cilët nuk u zbrapsen asnjëherë nga synimi kryesor ruajtja e tokave shqiptare nga coptimi dhe realizimi i des për pavarësi të plot. Me patriotët të palodhur të çështje shqiptare si Hasan Prishtina, Haxhi Zeka, Isa Bulutini, Bajram Curri dhe figura tjera të kohës, Idriz Seferi dha një kontribut historik në kryengritjet e vitit 1908-1912 që quajnë në pavarësin e Shqipërisë. Zonja dhe zotrin, Idriz Seferi e shembu një prisi të paepur, i cili nuk reshti vërtetarin kryengritse asnjë qast. Me urtësinë e tribunit popullor, Idriz Seferi ushqua edhe në kuvende, ku arriti të pajtonte njerëzit në konflikte, me idenë se fati atdheu qëndron mbi interesin individual. Në rrugën e luftës për lirinë e Kosovës, atë nuk mund të ndalnin as burgosjet, as plaget në trup, por as edhe rënjët e përkohshme të intensitetit e kryengritjeve shqiptare. Prandaj, zonja zotrin, sot, kur qytetin tuaj e zbukuron kjo shtatore e krenarisë sonë, si presidenti Kosovës, kam kryer një obligim simbolik për figurën madhore të prisit e kryengritjeve shqiptare. Idriz Seferi ka qenë një figurë e përmasave heroike në çdo kohë. Përpos historiografisë, Idriz Seferin dhe Isa Bulutinin i përjetësoj edhe trashëgimia popullore dhe folklorike. Pra, Idriz Seferi është njëra nga figurat më të mëdha televizijës kombëtare dhe të kryengritjeve të Kosovës për mbrojtje të tokave shqiptare. Prandaj, siç e theksuam edhe në sallë, duke u bazuar në kompetencat kushtetuese, Idriz Seferi edhe formalisht nga sot shpallet me urdhrin më të lartë që e presidenti i Kosovës, me urdhrin heroi i Kosovës. Urime Gjilan, urime qytetarët e Kosovës dhe gjithë Shqipërisë, urime 105 vjetorin të pavarësisë e Shqipërisë dhe gjitha festat e nëntorit. Urime. Faleminderit zotri president. Tash kam derin që taftoj para jush qytetarin e nderit të Gjilanit, presidentin e Republikës së Shqipërisë, shkëlqesin e ti, zotri Ilir Meta.
dashur kryetari I Gjilanit Lutfi Aziri, I dashur presidenti Republikës Kosovës Zoti Hashim Thaçi, I dashur profesor Sejdiu, të dashur motra dhe vlezër të Gjilanit, Kosovës, të Preshevës, të Bujanovcit dhe të Medvegjës, jam shumë I lumtur që jam bashkuar me ju sot për të nderuar nderin e kombit Idriz Seferin. Historia e djeshme dhe sot me Gjilanit dhe gjithë Anamoravës I bënder jo vetëm historis së Kosovës, por të mbar kombit shqiptar. Ne jemi vërtet dy shtete, por jemi një komb shqiptar I pandar dhe I bashkuar si asher tjetër gjithmonë në 28 nëndor. Gjilani ushqua në të gjitha luftrat, kur bëj fjalë për lirin e Shqipërisë dhe të shqiptarve, për të kundështuar të gjitha përpjekjet e padrejta kundër shqiptarëve për ndarjen e territoreve të tyre. Simbolet e Gjilanit janë shumë. Është në fakt një popull I tërë, por do të përmendja disa emra që I bëjnë nder mbar kombit. Idriz Seferin, por edhe Mulla Idriz Gjilanin dhe Ramiz Çërnisën. Amaneti i Mulla Idriz Gjilanit ishte kemi tre fe, por kemi një dhjetë përbashkët, një gjak vllazëror, një gjuhë, një diell dhe një zot. Detyrë mbi detyra kemi bashkimin dhe mbrojtjen e dhëllt. Sot të gjithë ne na ka mbledhur veçanti Idriz Seferi. Ky atdhetar nga më të shquarit, udhëheqës ushtarak e popullor I Lvizjes Kombëtare, I cili së bashku me Isa Boletinin, Bajram Surin e shumë patriot tjerë u shndruan në legjendat të kombit. Figura e Idriz Seferit do të lartësohej në betejën e famshme të Kaçanikut. Ky vend, ky emër, Kaçaniku, do të gdhëndej një herë për gjithmonë në kujtesën e mbar kombit. Dhe kjo përjetësi nuk mund të këndoj më bukur se sa nga trind dhe trejat e Gjilanit. Kaçanik, shkëmbe gur, vritesh, pritesh, për flamurin e Skënderit, luftojnë djemt e Idriz Seferit. Sot, në këtë përvjetor të 105, të ngritjes së flamurit tonë kombëtar, nuk jeni vetëm ju, por është I mbar gjithë kombi ynë. Njëkohësisht janë këtu edhe Kadri Alimi e Metush Krasniqi, Recep Mala dhe Nui Berisha, Kadri Zeka dhe Agim Ramadani, dhe shumë e shumë trima tjerë të Gjilanit, të Karadakut dhe të Anamoravës. Sot, bashkë me ju, është edhe ai që në kryet të trimave dhe trimëreshave të Kosovës, qoj dhe në fund, amanetin e Idriz Seferit dhe Tisa Boletinit, është Adem Mjashari, komandanti legendari ushtrisë lindtare të Kosovës. Të dashur motra dhe vlezër, jemi në 105 vjetorin e ngritjes së flamurit kombëtar të gjithë shqiptarve dhe ekosisht të pavarësisht të Shqipërisë. Jemi të vendosur që historinë të nderojmë dhe të mbajmë gjallë, e mënyrë të veçantë të nderojmë ata që e shkruajtën këtë histori me më të shtrenjtën e tyre, me jetën dhe me gjakun e tyre. Ndaj, jam sot këtu në Gjilan si president I Republikës së Shqipërisë për të shprehur mirënjohjen më të madhe në prag të 28 nëndorit të ditës së ngritjes së flamurit tonë kombëtar për të gjithë heronjt, trimat dhe shqiptarët e Kosovës për lidhjen e Prizrenit,
për Isa Boletinin, për Idriz Seferin dhe për gjithata pa cilët flamurin nuk do të mund të ngrihej në Vlorë me Ismail Qemalin dhe ikosisht edhe Kosova nuk do të mund të ishte sot shtet i pavarur. Ndaj, duke marë pjesë në këtë prurim të shtatorës Idriz Seferit, ndaj gëzimin më të madh me ju dhe bindjen më të fort se për heronj dhe për patriot, si Idriz Seferi nuk ka vdekje, ka vetëm përjetësim. Gëzuar 28 nëndorin ditën e flamurit ton kombëtar, i përjetëshëm dhe lavdi Idriz Seferit dhe gjithë trimave të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit zotri president. Ndërkohë, në emër të familjes së Idriz Seferit, e ftoj që të marr fjalën kolonel Sefer Isufi. Të nderuar shkëlqësia juaj, president Meta, nderuar shkëlqësia juaj, president Thaçi, nderuar kryetar Lutfia Ziri, të nderuar përfaqësues të familjeve të heronjëve, dëshmorëve, martirëve dhe patriotëve tanë, invalid e veteran të luftrave çlirimtare, ushtar, nën oficer e oficer të Forcës së Sigurisë së Kosovës, dhe oficer të policisë së Kosovës, përfaqësues të institucioneve politike dhe institucionale, personalitete nga të gjitha trojet shqiptare nga diaspora jonë, bashkëvendas gjilanas, bashkombës nga të gjitha trojet shqiptare, vëllezër e motra, zonja dhe zotrin, kam derin dhe privilegjin e madh që në emër të gjithë brezave të mira pasardhësve të Idriz Seferit, pasars të afërme të farefisit të gjertë të ti dhe gjithë gjakut të bashkëshatarve të seferajve të Karadakut të shpremir njojën e thell për komunën e Gjilanit dhe kreatorin kryesor të rikthimit të Idrizit, të nderuarin kryetarin Lutfi Azirin. Pinjollin e Rustem Hazirit, bashkëluftëtarin të vet Idriz Seferit. Mirënjohjen e thellë për rikthimin në mejdanin e tij, ku më 1909 pikrish këtu, Idriz Seferi kishte mbledhur përfaqësuesit e popullit për të intensifikuar luftën dhe përpjekjet për orën e lirisë dhe të pavarësisë, e cila do të sublimohet pjesërisht, por e plot përmbajtësisht më 28 nëntor 1912 në Vlorë. Sot, Gjilani, si asnjëherë më parë, është prizreni lidhjes së madhe shqiptare të Ymer Prizrenit. Vlora e kuvendit të pavarësisë së Ismail Bey Vlorës, është peja e beslidhjes së Haxhizekës, është uniku i kuvendit të 14 pikave të programit të Hasan Prishtinës. Në Gjilan e gjitha namuravën, shtigjeve të Karadakut e Gollakut, rikthehen pas kaq vitesh edhe Sulejman Vokshi, Iz Boletini e Bajramcuri, rikthehen triumfalisht Mullaj Idriz Gjilani me trimat e tij. Rikthehen kolonat e gjata të luftarëve të lirisë anë këndrojeve shqiptare me komandant Gjergj Kastriotin Skënderbeun dhe komandantin legjendar Adem Jasharin. Thuhet, kur legjendat vdesin, ëndrat përfundojnë, por kur ato jetojnë, dalin ëndrimtarë që i bartin amanetet e tyre. Generali famlar i ushtrisë kryengrisë shqiptare, në frymën e fundit të tij, bijve të tij, bashkëluftarëve, bashkëmendimtarëve të tij, u la amanet.
tan jetën u munova me ba këtë vend Shqipni, po zor qenë ka ken, atëherë bitemi, po ula amanet, amanet Kosovën. Ky amanet, më pas, është rokullisur për gati një shekull robrie, duke rënduar mbi ndërgjegjen tonë si pasardhës dhe mbi ndërgjegjen shqiptare kudo ndërbreza. Prandaj të nderuar pranishëm, as ne që jemi mbledhur sot këtu, dhe as një shqiptar kudo që gjendet, nuk mund të injorojmë peshën e rënd të këtij amaneti, sepse Kosova nuk duhet të mbetet përjetësisht pjesë tjetër e atdheut të natyrshëm. Këtë amanet, deri më tani e përmbushën vetëm heronjët, dëshmorët e martirët e lirisë që me flijimin e tyre fituan lavdin e përjetëshme. Këtë më së miri e konfirmon heroi kombit, general Agim Ramadani, me vargjet e tij për heroin, Idriz Seferi, o shtima ende është gjallë, damari tokës vetë, ai. Prandaj të nderuar, neve të gjallëve nuk na mbetet tjetër përveç të vazhdojmë drejt përmbushjes së idealit të tyre, me besa besë, ndershmëri e vendosmëri të plotë. Ju falinderit e qofshim faqebarë në rrugtimin tonë. Faleminderit zotri Sufi. Për Idriz Seferin janë thurë vargje, janë shkruar poezi, janë bërë këngë e janë thurë legjenda. Prandaj kush më mirë se aktori i mirënjohur Gjilan Ramadan Kurti do ta recitonte një poezi për kolosin Idriz Seferi. Hajde bablok, dil, dil. Jo një shesh po, krejt Gjilani është Shqiptaria. Kut kish shef, nalu, e pështjele një cigare. Me gatan ngrusht presim, po qitja timin e kale, as digjet më plemja hajti sufit, as sanin më qëngu skoli. Ndash më rinë kam, qysht kem pa gjithmon, ndash zhjelen i dendin në mbjellun me barit, se pa kafe nuk t'lom, pa buk, pa krip e zemër, se ti na bane me emën, na bane me shpi, pas 100 e sa vjeqe. Qoje pakat vetull, e le tëmë në rrit, e drive një troh, sol një troh mustaqen, e let nalet kjo shushullim trapazoni. Shliroj e le krat, ishnat, e lam, vetëm për një fjall, për zotin na mori mali. Mos e këshur kullën, atë sahatin, atë shajt shajt prej nolit, po dit, dit, ka folet shqip në kam qohen,
edhe shpia jote, se ti je temeli saj. O, bablok, apo e sheh, edhe kjo ko, e ky shekull i ri, me frymën tënde kërkon me i mbledh këto pjesë e me i bo sol në një Shqipni. Faleminderit, e urime, dita 28 nëndorit, dita flamurit, me bablokun në kryet vendit. Ju faleminderit, shqiptarë, gjitha trojeve. Falinderit, zotri Kurti. Radha është për performancën e ansamblit Gjilani dhe ansamblit komtar të Kosovës Shota. Ene kaja çani Oh, boy, God, don't
Të nderuar qytetarë të Gjilanit, derisa ansambli kombëtar Shota të bëhet gati, ne i shfrytëzojmë rastin të falenderojmë edhe skulptorin i cili me duart e tij të arta bëri që kjo shtatorre të duket madhështore, skulptorin Sabri Shaqirin. E përshëndesim Eduard Rokitje. Dhe tani lë radhën ansamblit kombëtar Shota.
Zonja dhe zotrinj, qytetarë të Gjilanit, mirëdita gjithve dhe mirë se keni ardhur. Duke ju uruar festën e flamurit për urimin e shtatorës së Kolosit së Karadakut, nderit të kombit Idriz Seferi, si dhe 20 vjetorin e daljes publike të UÇK-s në skenë, ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota ka sajuar një program enkas për këto festa. Por, para se të ju njohë me pikat e programit të sotëm, lejoni që të përshëndes dy presidentët tanë, zotrin Ilir Meta dhe zotrin Hashim Thaqi, gjithashtu dhe kryetarin e komunës e Gjilanit, zotrin Lutfi Haziri. Atëherë, pikat e programit ton janë valja festive, koreografi e femi shaqirit, Riza Bityqi do të paraqitet me këngën Heu Kaçanik Heshkëmb e Gur, këngë për Naim Frashrin e sjell Myrvete Bajrami Haziri, Po ku je o burri dheut, Majlinda Cikaqi, Liridon Sadriu o sot o kur, këtu shkëlqen plisi Denik Prizreni dhe për fund kemi sajuar vallën e festës së bashkimit nga koreografi Fëmi Shaqiri. Dhe ju dërzhrojmë qasë të këndshme me programin tonë. Thank you.
shikut Moren zjatan kur të manit Përmi qalma të anatolit Dizen hutat e shqiptarit Përmi qalma të anatolit Dizen hutat e shqiptarit Ej ka qaniko Pritër për flamur Për flamurin e skenderit Luftojnë djenë të Idrit ose Feri Ture prima ton nga kabashi Nga lupishta e sta gola Tret me të madhe bergut pasha Nim sultan ose sot marova Tret me të madhe bergut pasha Nim sultan ose sot marova Ej ka qaniko shame gur Pritësh e pritësh për flamur Për flamurin e skenderit Luftojnë djemë të Idriz ose Feri Kur nuk qarte në kula tona Bendi toni dalim zot Tirë që shguna e gjumleta Thuri kena o me parot Tirë që shguna e gjumleta Thuri kena o me parot Ej ka qani koshka me kur Pritësh e pritësh për flamur Për flamurin e skenderit Luftojnë djemë të Idriz ose Ferit Ej ka qani koshka me kur Pritësh e pritësh për flamur Për flamur Zog mali që këndoj naimi Moje hon që më përgjigjesh lartë derimi O vili vili, nja ti prashi që këndoje O pëtrimat për shqiptarët Qiteqe përduje dhe veje pëtima O, vini, vini, nja ti prashni që këndoje O, përtima për shqiptarë Qiteqe përduje dhe veje pëtima
Ja ku thuhet nga buqet lart për jetën. Ajo është e bukur si që do t'i vetën. Ja sa mbrine në shtëpinë e ku linde, u për e kurë t'i u trete. Për atre në dhe atre u staro në kurë. Ja sa mbrine në shtëpije ku ti linde, u për e kurë ti u trete. Për atre në dhe atre u staro në kurë. Festivale zërite, që nga të gjigje në pëllis alat më mare. Kur këndojmë, ne në dasma, kur këndojmë. Festivale zërite, që nga të gjigje në pëllis alat më mare. Gjenda që janë
se sot qili është ta. Bu qeshen falin tje patraci, me gju shqiponja shoku, po të rritën burra kra. Bu qeshen falin tje patraci, me gju shqiponja shoku, po të rritën burra kra. Shqipënje lëndin
Të nderuar qytetarë të Gjilanit, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për ju. Ne ju urojmë edhe një herë festat e nëntorit, ditën e mirë dhe mirë të takofshim herave tjera.